të cilin e transmeton Ibn Abbasi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot qala Abu Bakr radhiyallahu an, ka thënë Abu Bakr radhiyallahu an, ya Rasulullah, o i dërguari i Allahut, qad shibta, ka thënë o i dërguari i Allahut, je thin, je zbardh. Dhe vini re vëllezër këtij kujdesi të veçantë që ka pasur Abu Bakr Siddiq radhiyallahu an për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ja ka përcjell edhe kimët e mjekës dhe flokës. Ka thënë qad shibta ya Rasulullah, je thin ya Rasulullah. Fa qal, atëri ka këtij pejgamberi alayhi salatu wassalam, shayyabatni hudun wal waqi'a wal mursalatu wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat. Atëri ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, më ka thënë, më ka zbardh mjekrën surja Hud, surja 19 në Kur'an, e cila vëllazër ka sjell aty prej kërcënimeve kuranore dhe prej përfundimeve të zullumçarëve që nuk ka asnjë sure. Allahu jan, lexoj surën Hud të shtëpia. Lexoj çdo sure që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, më kanë thënë këto sure. Se tu i lexu këto sure, më kanë thënë prej lajmeve të rana, sikur që do të vim, se njëra prej gjërave të cilat e shton frikën të robit, cila kur e merr një lajm. Kur e merr një lajm. O vëzër, thot Ibn Jauzi, njëri me morr një lajm se i ka ndruar jetën një familjar, këtë cenat i prishën çat ditë. Këtë leje më ka. Me morr lajm tran, ka vdek dikush. Thot, këtë bajat i bën. Para më thot sahabët kur e kanë lexuar lajmin kuranor, se çka njëri me çdo cilësi hin xhenem dhe ka përfituar veten, ky lajm ja ka prish këtë ditën aty. Sa'id ibn Jubair ka qenë natën, midis natës u ka qenë. E ka trishtuar nënën vet, ka thënë o bir, shumë po qohesh natën. Ka thënë ojna, po më kujtohet me xhenemi. E kur pe di që muj me hi aty, s'po bona rahat. Po më kujtu filan ajeti, më kujtu filan hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ka thënë alayhi salatu wassalam, ma ka thin, pra më ka zbardh thinjat në mjegrën surja Hud dhe surja Al-Waqi'a. Al-Waqi'a, kiameti. Kur ndodhe kiameti, shiko vëzër njerëzit sot jetojnë krejt kundërtën e asaj që ka e thëtë Kur'ani. As që i mirët që ka më bo kiamet, as që i mirët që ka ditë gjikimi, as që i mirët që kena me dalë para Zotit, as që i mirët që kena me dalë para peshorës, kena mu matë, ka më nëzirë Allahu gjithë dvogre dhe të madhe. Ketë, andaj liberalizmi është ketë e kundër të asaj që ka thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Të thojnë, kena me bo mirë, këto veç kena me bo mirë. Avo, paladar dhe rrejnat. Allahu gjithë e ka malku vëzër këtë botë. Shënë, a mundet me ja hek dikush këtë malkim? A mundet me ja hek dikush këtë malkim? Së mundet dhe zë. Nëse që këtë telefon ta blokon firma pja gjesh, ka e ka kryuë, që e ka prodhuë këta, o ti mësanina veç për plastik më nëshme përdor këta, për kur gjatë tjetër. O dhe zë, a i cilë e ka kryu dunjajen, a e ka malkuë. A mundet dikush me ja hek këtë malkim? Dhe thonë, jo, na kena me bot gjennet. Bus bon. Andaj pranoj qështu që shash. Andaj ka thonë alayhi salatu wassalam, e malku me dunjaja, dhe në qka ka në ta, përveç qka ka lidhe me Zotin. Allah në bëpë për atyre së të kanë lidhe me Zotin e madhë subhanahu wa ta'ala. Lezore surën Al-Waqi'a, e cila të bje kiametin parasive, e cila të nëzirë kiametin parasive. Lezore surën Al-Mursalat, ka thënë alayhi salatu wassalam, edhe surja Mursalat, surja Al-Mursalat, dhe surja Amma yatasaalun anin naba'il azim. Thëtë Allahu gjë, qka janë të bo muhabbet arabët për lajmin e madhë, për kiametin, e të bëbë këtë muhabet, pasaj ka vazhdu Allahu gjë me të reguhe deri në fund. Dhe pasaj ka thënë edhe surja wa idha shamsu kuwirat, kur diellit të mbështillet, komplet diellin vëzën e merë Allahu gjë dhe mbështill, dhe fillon edhe e ban kiametin. Allah në rujt nga ju ditë e madhe, Allah në rujt nga gjunat se ti kena bo për Zotin, para Zotit të madhe të bare kjo e tjela. A na ditë vëzër, kitë që të muhabetet shumit se muhabeteve tona kena me pas që gabimi kena bëhe. Shumit se angazhimeve tona ka me dala ditë që gabime ke pas. O, këtë gabime angazhuhe. Apo, a e keni bëhe se njerëzit thonë, njeri ka 1000 probleme, tamam ta roke një smuj, kitë 1000 probleme t'i bëhe një problem. E a ditë në kiamet, kitë problemet të njerëzimit, miliarda njerëz kanë më bëhe vesh një problem. Cila është ajo? O Allah, mos në shtin gjenem. Kretë që të problemet që ka ti zmadhon, se dunjaja e do probleme, o gjo su bimrina pun do gjo, kur su bimrina në biti dunjaja. O i kina zmadhon a gjorat, se njeri jo dhe zëri zmadhon gjorat, se dunjaja e madhe në zemra tona dhe të mojë janë e pun të dunjajës. Ata që ka dunjane kanë posë vogël, pun të dunjajës, janë konë të vogële.